Quhem Hasan Qyçalla, për ndryshit që 3 dekada jam emigrant në Gjermani. Pas gjitha tyre sfidave në për cilat kaloj populli ynë, dihet mirë fillis e vitet e 90-ta, ose fillimi vitet e 90-ta, ka qenë vitet më të vështira për kombin tonë. Dhe ishte një vrol i mërgimtarve, cilat dita ditës sa vije e shtohe. Pikrisht ai fat na gjeti edhe neve, ose na përcolle edhe neve, edhe vazhduam rrugën si emigrant në Gjermani, duke kërkuar strehim, në farë mënyrë refugjat, në për kampet për qëndrimit, në për shumë sfida kaluam. Mirë, po sfida me e madhe ishte ndarja nga familia. Dhe me thënë, ndarja nga familia ka përjetu se cilja emigrant në njërën e vetë më të fështirë, dhe thajat mundshme, gjë që edhe ka përjetimet e veta. Ndërka që në dhe të apostrofoja me këtë rast një ngjarje të cilën nuk e harrojnë asë njëherë, kur e kishim të fështirë, bje fjala, base ishte një shtet deklarativ, themi, në ato vitet e 90-ta shteti i Kosovës, nuk ishim mundësi as le dokumente udhëtimi që të vizitojmë familje tona në Kosovë. Pra ndaj gjithmonë përpiqeshim që të gjenim alternativa. Dhe alternativa vetme për ne ishte pas gjithë atyre mundimeve, ishte pas i bisedova me kushërin të mi në fjerë të Shqipërisë, edhe ata kishim kontaktet, dhe me thënë, kontaktet nuk i kishim ndërprej asë në periudhën e ish shtetit Jugoslav, ku këmë benim letra, nërka që pas Ramjes Kufinit kuptohet, pas pluralizmet, pa të mfatin edhe të na vizitojnë, kështu që u ledhe me ta. Edhe ndërkohë, gjatë telefonatës me kushërit në fjerë, dhe me ka malë të takoj prind, kishka lu një kohë vërtet e gjatë, një kohë që mbuloheshin me ato andrat mërgimtare dhe na preferoj, thot, dirisht, thoi ju prindve, le të vinë në fjerë, ti mund të vish deri në fjerë, thash po, në Shqipëri mund të vi pa, të lashe, në base kemi edhe dokumentacionin e regullt, përveç që në shtetin, ish shtetin Jugoslav, nuk ishim ma drejt, dhe aty, ato prijetimet këndshme, ajo pritje, ma gjepse, e përzemërt, e kushërimve tonë, pikrisht të ndjerit tani kujtim Qyçalla, i cili kishte 4 fëmijë, e kishte edhe nanën në Nënryv, e kishte grua të të nëfaria, na ka prit tamam si kur të ishim familje, ose si kur të kishim qenë nga një o gjak, dhe të thaja. Ajo përshtypje, dhe me thënë, ishte një gërshetimi emocioneve, edhe emocioneve naturisht nostalgjis, po edhe të gëzimi që u takova me prind pasoj sa vitesh. Me ta kishte ardhë dhe motra vogël, nuk e harroj asë njëherë, ta një ishte rrita, jo ishte bërë naturisht e pjekur. Edhe dy ditë e para, sa bisedanim në përshkonin edhe letë ato malë nostalgjie. Pra ndaj, kujtoj që e kam adresën e sigur, që, adresën e sakt, po me ndaj adresën e drejt që kam përzgjedh për mes televizionit ATV, të falenderoj familjen Qyçalla në Fierë, cilët me aq për zemërsi na kanë prit, me aq afri shpirtnore, sa që po them sinqerisht, ndoshta do të shkruaj edhe një roman i tërë. Prandaj kjo ka qenë ajo veçanta dhe shpresoj që do ta dëgjojnë atë vend televizionin tuaj, mbase kjo ka depërtuar edhe për te kufive administrativ themi të Kosovës, edhe të marrin këtë lajm që do qëtë befasi edhe për ta.